Shumë njerëz, ja ku jemi në episodin e dytë në Troçmë me Redin. Dinamikat e shtëpisë Big Brother të vllajt të madh në Kosovë kanë ndryshuar që pas primit të SH-s, ku për herë të parë u zgjodhi i preferuari i publikut, që ka dhe në dorë të qenurit kapiten. Për disa mund të ishte e çuditshme, por për mua jo, sepse Driloni është një personazh i cili është i urtë, i qetë, nuk ka zhvilluar polemika, as nuk ka shkaktuar debati në shtëpi, por shkësyer në trend në TikTok. E sot TikToku e dim të gjithë fuqinë që ai ka. Ka kthyer këngë në heshtje dhe i ka bërë ato hite ndërkombëtare. I tillë është edhe Driloni, një bokser i ri i cili ndodhet në shtëpinë e Big Brotherit që prej natës së parë kur filloi ky edicion. E mbrëm, ai me votat e publikut u zgjodhi preferuar. Disa mund të thonë pse u zgjodh ai, sepse është një personazh që nuk ka qenë shumë në zhurm, po pse publiku duhet të votonte një personazh që ka ofenduar, që ka bullizuar, që ka sharr, që ka diskredituar figurën e tjetrit? A janë këto elementë që duhet të ketë një fitues? Padyshim që jo. E Driloni ka atë që ndoshta shumica nuk e kanë. Ka qetësinë, ka një natyrë bujare, është dashamirës ndaj të tjerëve, edhe këto janë elementë që padyshim që publiku i ka vënë re. E kryesoria është ja ishi preferuari i vajzave, si brenda dhe jashtë shtëpisë së Big Brotherit. Do flas për Drilonin vetëm në këtë pjesë sepse është një fakt shumë i rëndësishëm për të parë edhe çfarë publiku do. Sepse në votimin e brendshëm që ishte edhe i pari për të përcaktuar liderin, dha ndikime sepse sot shtëpia u zgjua ndryshe, ka filluar një lloj aktiviteti ndryshe i shtëpisë, ndihet më shumë harmonia. Ata po këndoj më shumë, po bëj më lojra. Pra publiku me votimin e Drilonit i ka dhënë sinjal banorve që ne nuk duam ofendime, nuk duam sherre, nuk duam debate dhe nuk duam fjalor banal. Fjalorin e rrugës, dehjen që përqikojmë në shumë personazhe, këto janë të pa nevojshme për një emision që ndiqet nga të rinjt, nga fëmijët, nga çdo grup mosh. E Driloni arrit këtë, sepse ai me natyrën e tij që e bujare, të bukur, pse jo, ka bërë që të përflitet goxha në rrjetet sociale dhe votimi i brendshëm diktoi edhe një gjë shumë të rëndësishme për lojën që ka filluar të ndryshojë. Banorët sot diskutuan po pse u zgjodh Driloni, disa edhe e nënqeshën, disa edhe e tallën, por nuk e treguan këto, por ata po ndryshojnë. Dhe është publiku që me votën që bëri, që e zgjodhi Driloni të preferuar, po ndryshon lojën e Big Brotherit. Se çfarë do të ndodhë në ditët në vijim, a do të tentojnë vajzat për të lidhur me të? Sigurisht që po. Është Sara, është Leila, është Diana, ato që janë parë më pranë dhe më afër Drilonit, por se këtë doja ai, a do ta kuptoja ai që ndoshta vajzat e kanë si strategji sepse ai është zgjedhur i preferuar, kjo mbetet për tu parë. Për një gjë është e sigurt, Big Brother ka dinamika dhe është i paparashikueshëm.